Për pako, të hënën u krijua një përshtypje disie e hidhur për FSK-n. Në përmedje, dolën lajme se disenji i logës e ushtrisë e Kosovës ishte kopjuar nga një firmë amerikane e sigurisë. Akuzat për plagjiat vërshuan rrjetet sociale, por pakush e lodhi vetëm për të gjetur të vërtetën. Krijuesit të logos dhe emblemave të FSK-s Albian Gagicës ju dashta konfirmoi të kundërtën. Ai gjeti se kompania American Premier Security vodhi nga ushtria e Kosovës. Kompania në fjale heki logon prej websajtit të tyre. Tash, apo na besoni, ligji. Kosovë mos ki frikë se ki djemt në Amerikë. Lajmi i SHN-s shqetësoi edhe FSK-n dhe ministrinë e kësaj force. Na ka indignu lehtësia e mediave të cilat e kanë marrë këtë lajm dhe e kanë përhapë si të vërtetë. Reagimet e para që u shfaqën të hënën, sipas sociologut Blerim Shabani, ndodhen për shkak se njerëzit kanë humbur besimin në vlera. Jemi të jetu në një periudhë ku ka një kontestim të vlerave, ka një munges të besimit në aspektin e në raport me institucionet. Kopijimi i logëve në Kosovë nuk është teme pa njohur. Ajo zyrtarja e shënimit të 10 vjetorit të pavarësis u morë si plagjat nga një agjensi turistike gjermane.